Ashtu si pritej ndeshja miqësore mes Vllaznisë dhe Dinamos ishte shumë e dyluftuar në të dyja kampet respektive, madje në disa raste edhe jashtë normave. Pa kaluar më shumë se 10 minuta nga nisja e takimit, gjyqtari kryesor në ndeshje, Shkodranit Bekris Dragusha, I është dashur të ndërhyjë fillimisht me këshillime, edhe më pas duke përdorur edhe kartonin e verdhë. Fillimi u duk I mirë për Vllaznisë, me atë gjuajtje të malës që ngushtohet nga portieri Dinamo Vitre Xhepi, por nuk vonon dhe kundërpërgjigjet Dinamo, madje në një supergjuajtje të Dininson, që gjen nga dishmërinë e portierit Shkodran, paradet e cilit grushton topin në korner. Në vijimin dhe Vllaznia ka më tepër dëshirë dhe iniciativë, duke përdorur edhe presingun në zonën kundërshtare. Dinamo me protagonist Lorenzo Villan shfaqet shumë e rrezikshme në zonën e Vllaznisë. Hapësirat e shumta që krijon reparti I prapavijës së Vllaznisë, ku mungesa e kapitenit Ersin Hakaj në atë majtë ka ulur jo pak rendimentin e skuadrës, duke ia lehtësuar shumë punën dinamovitëve, të cilët fillimisht I afrohen golit, teksa godasin pingulin e djathtë të portierit Qarri, ndërsa më pas në të 42-ën minutë mbërrin edhe te goli. Presioni dhe krosimi I dinamovit nga majta dhe sulmi të tyre krijojnë alarm në prapavijën kuqe blu, duke detyruar mbrojtësin që në vend që ta largojnë nga zona e tyre, ta dërgojnë në rrjetin e portierit Qarri. Megjithatë, Vllaznisi vjen në ndihmë arbitri ansor Ardi Çobaj, I cili me flamurin lart sinjalizon pozicionin jashtë loje, duke bërë që golit anullohej përmes protestave të dinamovitëve. 0-0 mbyllet pjesa e parë, ndërkohë që e dyta ka një pamje më të mirë për Vllaznin, për ndërimet e bëra me spahinë të majtë prapavijës dhe Dodev në sulm që zëvendësojnë Asanin dhe Çobën. I japin më shumë fort skuadrës. Në vijim është një tjetër lojtar I aktivizuar në pjesën e dytë, Cildi Gruda, që me një nga shpërthimet e tij karakteristike fiton penalti për Vllaznin, të cilën e shpërdoron Boshnjaku. Përfundimisht dhe pas 2 minutave shtesë, gjyqtari Dragusha vër shëllen duke zyrtarizuar barazimin 0-0, një barazim që duket si ka kënaqur të dyja skuadrat përkatëse për atë që dhan në fushën e lojës.